Une du me të vetë diçka ty. Po doj veç fol. A ke gjetë naj djalë kona, ke shaju kona, naj sena. I kam ko sa dush. Edhe promi kështë pa harru pulat qelë, koqokun. Po ku mos me harru baba jam, a peshe qysh jena met shkret. Nga mas punëve tona, bën e bukën, nga atje shpirt të ky njëherë e del. Qa po thuaj? Po thon vëlla. Doj, mos po vanuna për fakultet e rrim kontakt na. Qyre doj, unë e pralon një takim me atë djalin. Une është po vjen morë pak me të thonë. Jo, jo, mos vjen morë e s'fol, shlirë fol. Ko mirë vallojnë në më martue. Kush bre më martue? Para meja? Unë e shkoj jeta shpit vloft. Aj me të, aj me të. Se ka desh punën këty në korreq. Si baba si djali. U për shas zutin, hënë të ndjekon të uli mirë. Gëm. Nuk të bjen kesh. Ka kom gjetë një nuse për qef. Nuse? A ti Irina që thej ke doja jota? Po, bashën, valla. Shto bre, s'po më dukesh bre, që thej ke doja jota? Pse, qështu ku më dukën, e? U për shas zutin që një, qa se ludi edhe kjo është. Po, qa të porë se be mushe me Jakov. Shkona? Eca. Rrim, rrim. Më në halal, faleminderit shumë. Kë pa të shko se dej. I kom dova punë zhvëlloj, s'kom qore bashkë. Ani, ani. A dej stash neti, a? Dej stash, vëlla. Inshallah nuk e pështillë në sen me to. Ka bre bob. Me që to që ke? Pa ku bre pështillë, pa ku kum pështillë me naj kënd diçka? Shka të kish qef veç fol, krejt i plotësoj. Qosh me mëngjes, ma qatë kofën. Me mëngjes kofën? Po. Po kry. Edhe unë du me jetu në banis. Gjyshorë më rëkje thu, e shet lopën, dje nusja. E mon nusën, të shkon lopa, të mu ka pështillë mu krejt sa sa u bu. E, sherifu! O, hajde pa ciriq! Sa je bre? A, larg ja unë i njerën porën këtë, bre. Lopën e shita. Porët. Me hera? A, nuk që dy komën e heq. Ja, ja. Me bo me marrë vesh shtëpisë tem që ku marrë katër orë, pasha zotin zemra kam i rrok. Po, pas kam prem bes, bre, bal. Ja, be se kena prem besë. Jo, pas ke prem bes. Shka thirr Marezin, le të vje këtu, bujnë Allah. Pa qysh bre me ta thirrë e një 10 nocë? Po, thirr Marezin, se kjo qiko është e dikujna. Ku e llokumi? Qu, ma shpejt, hajde! Po, Allah, se më llokum s'ko, pa të llokum i e bre vetë. Ja, që të sene, se kemi bo lavna, unë e ti qështu. Allah, i me doj bot kesh pas ke bo. Qysh bre res, ma ke pështjell punën kështu? O, Abdurrahman, Fol, qështu të të shyrë djali ty ke të met pa martue. Po, bab, i sholla se merr vesh nusja që s'kem as shpi, që për dotëm.